Mbi 76.000 persona në Shqipëri janë të regjistruar si të papunë tek Agjencia Kombëtare e Punësimit. Aktualisht ka rreth 5.300 vende të lira pune. Sipas Agjencisë Kombëtare të Punësimit, problematike janë grup moshat jo shumë të favorshme për punësim. Rreth 50% e punëkërkuesve të papunë janë të moshës mbi 45 vjeç. Është targeti më i vështirë për punësim, po kërkon dhe një punë shumë intensive dhe nga ana e punonjësve të zyrave të punësimit. Përgjithsisht në fakt janë punëkërkues të papunë afatgjatë. Do të thonë ata persona që kanë mbi një vit të regjistruar në zyrën e punës. Për t'i integruar në tregun e punës, ofrojnë program me punësim part-time dhe ndërkohë ata edhe mund të formohen në një profesion më të ri, se ndoshta profesioni i tyre është i vjetruar ose nuk kërkohet më në tregun e punës. Zanatet më të kërkuara në Shqipëri nga qytetarët janë kuzhinier, kamarier, parukier, berber, shitës, specialisti mësimdhënies, recepcionist, punonjës në ndërtim, bujqësi, minjera, transport e të tjerë. Nga ana tjetër, sektorët që kërkojnë punëtor janë industria përpunuese, tregtia, akomodimi, ndërtimi dhe hoteleri, turizmi. Ndryshe janë vende që shpallen nga punëdhënësit dhe profesionet që ata kërkojnë, ndryshe është profesionet të dëshiruara në fakt që duan punëkërkuesit e papunë që janë të regjistruar në zyrat e punës. Shumica e të papunëve janë nga Tirana, Elbasani, Fieri, Kuksi dhe Korça.